Bashkia na ka gënyer, pasi taksat i paguajmë si një biznes i vogël dhe jo si ambulant. Kështu shprehen shitësit e tregut industrial të Durrësit, të cilët thonë se fitimi i ditës nga ky aktivitet nuk u del për të blerë bukë that. Këta shitësa thonë se kjo politikë fiskale e bashkisë, së bashku me fuqinë blerëse të konsumatorit që bie vazhdimisht, janë dy ndër faktorët bazë që po detyrojnë shumë shitësa të falimentojnë. Ata shprehen se këto njësi të vogla ambulante me sipërfaqe 2 deri në 4 metra katror paguajnë taksa të njëjta me ato të dyqaneve të qendrës së Durrësit. Nga i madh te vogli kam ato rezerva. Po përsa i përket taksave të bashkisë janë? Po dobra sin vetën atë kohë. Ora 11 të cam s'kam përgëzuar. S'kam forë, s'as për taksën, s'as për të tjerat. Jo se unë, po ka shumë tregtar. Ka vajtën të fundit, zotëri. Varfëria ka vajtën të fundit. Mos të marrin masa të i ushqeni me tritolet në shkatërojnë, po të marrin masa për popën që është pukara. Kito e kune të këtitri, titri. Po unë patë në kam nëjnë lekë për dojtu, se shes një palë dhe bëjsi të bëja që një kotere bukë, këtë titri s'ka. Sot është ditë e djelë dhe zakonisht të djeleve qytetarët dalin për të blerë. Po, për të blerë, po, të shumë dit e bëjnë këshu atë rrugën. E bëjnë kotë se s'ka s'ka para. Sa lek gjiro këti bërë dërës? U, sot s'kam bërë seftë. S'ka bjë dërkush. Ora 11:10, sa është? Po, 11:10, s'ka bërë seftë. Kur do bëjnë sot? Në orën, dre në orën 1:30, do mbyllet kjo, e mbaroj. Ja. Po, duash shikosh edhe librin. Ja, shikoj shkurtin këtu, gjirua, ditore, shikoj. Shikoj shkurtin këtu, shikoj gjirën ditore. Ja, moj shkurt kjo është. Ja dje, e shtuna. E shtunë dje 10.000 lek gjiro. E, si mund me familja? Do varim vete si që kam varu tjertë. Ska rrë tjetër. Ja, pike fundit e jo është. Tani, ne duham të paguajmë taksat, në kam vend 400.000 lek gjobë në vit, për vitet që si kemi paguar ato të tatim taksat. Zotëri, u themi, hiqeni këtë 400.000 lekshin, paguajmë siguracionin tonë. Nuk e heqim, asë e është vendosur që në 2007 me vendim qeveria dhe nuk kemi drejta heqim. Kur ne u themi, do një siguracionet, të paguajmë edhe vitet e kaluara. Tani në thonë, jo, paguani edhe takset, për 6 vjetë më ditlet paguaja una 3 milion lek, të vjetra. 2 milion e 400 ishin taksa, a i gjoba, 600.000 lek ishin siguracionet. Tani më zvetet paguaj 2 milion e 400.000 lek atje për 600.000 lek. Kështu që jam i detyruar atje të ngelem borç prapë se prapë dhe me gjob. Edhe këtu s'po bëjmë punë si shepe fletorin, ajo ishte fletoria muaj të shkurt. Po do të tregoj e anarin edhe djetorin që ishte festa për para. Ka shumë tregtarë që kanë shpallur falimentin? Shumë vjeta kanë ikur dhe në prag të ikjes janë edhe 50% tjerë. Shë biznes ambulant, nuk është biznes i vogël. Këtu ambulantës duhet jetë. Këpëtonë, se këtu janë me jasë jenë, 2 metra, 2 metra. Tu se ke dyqan jashtë, edhe është 50 metra apo 100 metra larkë. Tu më 2 metra e ke. Biznes i vogël në nuk mundëm e të paguajmë. Fuqia blerë se është në fund të djelë. Jo vetëm për që flasuna, po të gjithë, se ne shofimi për ditë. Me 500.000 lekë malë, unë duhet paguaj e bashkin 1 milion sa kam bërë ata, bashkë me taksat. Unë nuk jam gjendje që të mbaj vetën. Familjen, jo të paguaj bashkin. Kështu që kryesorja është për neve të futemi ke biznis, të futemi ke ambulant. Që të kemi një farë tarife më tunle se sa biznis i vogël, që janë qendër të Durrësit, kanë milionëra lekë malë, edhe paguju një loj me ata. Një loj me dyqani që është në qendër të Durrësit. Që ka 10 milion lekë malë, unë kam 500.000 lekë malë. Ju ka dhënë një përgjigje e bashkia? Jo, s'na ka dhënë, tjeta gjera. Del kryetari bashkisë tash si po vinë zgjedhje, tjeta gjera na tha, do i falim taksat, kur vjen puna ne jemi debitor, nuk kemi mundësi të marim një certifikat në gjenet civile, sepse i debitor. Kur unë s'maj vetën me bukë, familjen, fëmijët i kam sa juve, edhe llogarit. Të ndarë në dy tregje industrial në Durrës, këta shitësa formojnë një grup prej afro 1200 personash. E thënë ndryshe, janë 1200 familje që mbahen ekonomikisht vetëm nga këto të ardhura. Por në kushtet kur shumë prej tyre thonë se po shkojnë drejt falimentimit, atëherë ka shumë gjasa që ushtria të papunëve në Durrës të zgjerohet akoma më shumë.